Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luizi i duket se ka kuptuar natyrën e një vajze, duket se këtë leksion e jete do t'i duhet t'i vë në zbatim me Karen me të cilën ka nisur një lidhje. Ajo tregoi banorëve se një vajzë preket më shumë për këpucët e jo nëse tradhtohet nga partneri. Teksa ishte ulur me banorët, Luizi u tregoi gjën që e prek më shumë një vajzë. Ai tha se para të rrethis vjen këpuca e preferuar, duke marrë shembull një vajzë që ka fiksim një palë këpucë të bukur, ato cilat nuk i merr dot pasi nuk kanë numër. Duket shumë si përfaqësore, mirë po ka vajzat që janë tepër të fiksuara pas këpucëve.